De prendre un saut. Politique, rue. Nous carritons sécurité en rue. Pour carritons pas sécurité de résiction marine. Se nous avons fait et policiers, vetëm accidentet. Ato vinë nga mungesa e sensit liçmërisë, po vinë nga mungesa e standardeve të rrugëve. Por mos u zgjatur një reformë strukturore rrinjësore. Duke vendosur në themel parimin që çdo shqiptar i kualifikuar me parat e këtij populli apo me kontributet e partnerëve që ka motivimin dhe integritetin për të punuar nën uniformën e policit, duhet të ketë shansin që të punoj nën uniformën e policit apo në rolin e ekspertit policis si pas meritës dhe jo si pas tesrës apo si pas rrugve të klientelave që kryohen me njëherë sa po një forës politike vjen pushtet. As një punonjës policie, as një drejtus policie, asnjë drejtuesi lart policie që ka këtë kualifikim dhe që është sot e gjithë ditën polici nuk duhet ketë asnjë lloj frike se Partia Socialiste sa të marrë qeverinë do t'i vëri shelmin. Jo, përkundrazi do ta bashkoj me kolegë të tjerë që pa drejtësisht janë në rrugëve dhe të gjithë bashkë do ndërtojmë një polici shteti që t'i shërbejë shtetit, jo pushtetit. Dhe procesi i rekrutimit në polici do t'jeti proces transparent publik, duke vlerësuar lirin dhe drejtën e çdo shqiptari, asë nuk na duhet në fare tesra, e çdo shqiptari që ka kualifikimin, ka eksperiencen, ka motivimin, ka sigurisht integritetin, në rrugën e ti, dhe duke i dhënë mundësin t'i shërbej shtetit ti, dhe në fund me dignitet. Po nuk i dhënë dignitet policisë shtetit, asë kush duhet presi dignitet, trajtim me dinjitet në basi e lë policinë në shtetit. Kjo që ndodhë me shumë nga ju, që jeni lën rrugve, ndodhë sepse vetë policia është lën rrugve. Ka humbur tërsisht respekti për uniformën, respekti për policinë në shtetit, është një qetë, atje në maj që drejton policinë si pas kushtrimit partisë. Dhe sigurisht kjo reform do të shëgjërojt me një plan të detajuar për trajtimin. Duke filluar nga uniforma, nuk diskutohet. Uniforma më qesharake. Më qesharake. E filluan me një shqiponjë dhe ka përfunduar një zog që më shumë i ngjan ministrit të brendshëm sa i ngjan shqiponjës. Faleminderit.